Do të bëhesh këmbët e treka rrigës quhet në teoritë e nacionalizmit. Po që le të them vetëm diçka në fakt. Shumë shkurt se për punën e kishave se e përmendi edhe më herët Eva. Eva. Puna është që siç edhe Paskalis Kitromilides vë në dukje, në Greqi, domethënë kisha greke fillimisht ka qenë kundër nacionalizmit grek. Por manipulimi i kishës nga politika është një proces i cili ndodh pas krimit të shtetit kombëtar grek dhe krimit të shtetit sekular, i cili e përdor fen për qëllimet e tija. Por përdorim të kishës kemi edhe në Shqipërinë. Për shembull, krimi i kishës autoqefale ortodokse ishte një projekt që nëse ne i shohim me detaj, një projekt që ndoshta për besimtarët ortodoks mund të duket edhe si projekt anti-ortodoks. Kush ndjek për shembull procedimet e Kongresit të Beratit, pritoria ortodokse dhe besimtarët ortodokse e refuzuan mas, apo krimi i komunitetit musliman shqiptar i cili u bën nën diktatin e Zogut dhe muslimanët e Shkodrës edhe patën rezistencë ndaj atij, sepse për domethënë në Shqipëri shteti kombëtar siç e tha dhe Natalia, nacionalizmi shqiptar për arsye të presionit nga Evropa, u bë një nacionalizëm laik, ku feja u përjashtua, por feja u përdorua. Por si patjetër, vetëm në shembull që sapo solle, unë pak të mvrej, unë nuk jam specialist. Në qoftë se shteti grek e përdori kishën pas pavarësimit, për qëllimet e tija, me Galidhejën, the tash, në Shqipëri u mundua të vijeshin ca sinore për treguar që këtu tani nuk është më greqi dhe ortodoksët nuk janë grek, ose që muslimanët shqiptarë nuk kanë pse të shkojnë në kalifatin, ku diun. Ama ky është përdorimi i fesë. Ama ky është përdorimi i fesë nga shteti kombëtar. Është më tepër kufizim se sa përdorim. Është kufizim, por jo edhe në rastin e kishës ortodokse greke, siç Paskali Kitromilides tregon, po jo vetëm në rastin e kishës greke, në rastin e kishës bullgare e tjerë. Siç Paskali Kitromilides thotë, me krimin e shteteve kombëtare u shkatrua ajo bashkësia ortodokse që perandoria osmane kishte apo edhe perandoria bizantine më herët kishte krijuar, e cila zgjatej për kudo që ishin këto perandori, dhe u shkatruan këto bashkësi, apo se këtu në këtë emision nuk po përmendet koncepti i miletit, se ne duhet të përmendim këtë gjë që kombet në Ballkan, si në Shqipëri, si në Greqi, si në Bullgari dhe gjithë, u formuan duke shkatruar disa mini kombe të tjera që ishin të ndërtuar mbi bazën e fesë. Për muslimanët apo për ortodoksët, njëri më i shenjtë dhe që kishte më shumë autoritet tek ata, nuk ishte dikush që fliste gjuhën e tyre, si punë Sami Frashërit që nuk njiheshin ato. Po ishte shehul Islami apo patriarku i Konstantinopolis. Shteti kombëtar çfarë bëri? I preu këto lidhje me institucionet e shenjta të fesë, ndërtoi xhamin apo kishën e tij kombëtare, krijoi priftërinë apo atë islamin politikisht korrekt apo ortodoksin politikisht korrekte, por ti dhën identitet këtyre njerëzve si shkërkonte politika. Një identitetin fetar. Po. Një identitet kombëtar. Pra, kishte shtypje të miletit, i cili organizohej mbi fen, dhe krimi në rastin e Shqipërisë një identiteti laik, ku ishte gjuha ajo që i bashkon të këta njerëz. Atëherë ta dëgjojmë Putën me që më kërkoi disa herë dhe kthehemi edhe një herë. Ju pyetët Natalin lidhur me, le të themi, rëndësinë e dekonstruksionit të disa miteve, domethënë çfarë sjell ky libër. Unë them se keq kuptimi më i madh që kemi ne për historinë, le të themi, kombëtare është ky, që ne e përfituarim kombin si një entitet që ka jetuar përjetësisht dhe pastaj vjen, siç e thash edhe një herë, vetë termi rilindje është një mit. Domethënë që ne e zgjojmë këtë komb. Unë nuk e përdor në fakt. Po, nuk e përdor. Fjalën rilindje sepse edhe në atë kohë nuk ishte e përdor prej veprimtarit shqiptarizmit. Është për një term historik se sa një term, se sa një term. Po shumë një gazet që ka pas titull për lindja. Nuk ishte e rilindja, për lindja. Po ndërsa... Po pra, do më dhe është një term i dhënë më vonë asaj kore se sa ishte i përdorshëm në atë periud. Po, këtë të ka një referencë nga rilindja europiane. Po, dhe nga nacionalizme. Po, këtë të regonë dhe për një situash, për një situash keq kuptim konceptual lidhëm me historinë. Do të thotë që ne e përfitojmë kombin dhe shteti kombëtar që krijohet është si rjedhoj direkte ose si temi si një nevoj e natyrshme e këti kombin. Në fakt është e kundërta. Është ideja kombëtare që artikulohet nga elitat dhe që
përpiqet ta bëjë sa më popullore, ajo që në fund fare, domethënë, për shumë arsye, domethënë, arrin nivele, le të themi, më masive dhe për arsye dhe për faktorë të tjerë që nganjëherë nuk janë të lidhur vetëm me ndërgjegjen, le të themi, kombëtare, po ka shumë arsye, e shumë arsye të cilat çojnë te një shtet kombëtar. Dhe pastaj duhet të kemi parasysh që është shteti kombëtar ai që krijon kombin në kuptimin modern, që i japim ne ose që i japin në shkencat e sotme historike. Do të thotë që në rastin shqiptar, bazat, le të themi, të kombit modern hidhen gjatë shtetit të Zogut për të arritur formën e tyre më të plot gjatë kohës komunizmit. Çu kuptoj me komb modern? Me këtë unë nuk dua të mohoj ekzistencën e popullit që fliste shqip. Populli fliste shqip shekut e tërë, por ama formësimi ti si komb ndodh vetëm në kushtet e ekzistencës së shtetit kombëtar. Dhe ky shtet kombëtar i hedh bazat gjatë kohës së Zogut për t'u konsoliduar më tej gjatë kohës së komunizmit. Nga ana tjetër, në lidhje me mitet, kur themi dekonstruktimi miteve, nuk do të thotë që ne ose, më thënë, studiusi mohon mitin. Është e rëndësishme për të kuptuar domethënien e mitit. Më thënë, pse ky mit krijohet? Cilat janë mesazhet? Do më thënë, miti nuk është e vërtet historike, është një mesazh. Do më thënë, ai që i ka krijuar këto mite, ka pasur një qëllim, përçon një mesazh. Le të marrim për shembull, është rasti më, le të themi, më popullor, thënia e Pashkovasës. Feja shqiptare të shqiptaria. Me këtë ai nuk bënte konstatimin e situatës në teren. Me këtë nuk do të thoshte që gjithë shqiptarët ndihen shqiptar. Ai bënte thirrje shqiptarëve që të ndihen shqiptar, sepse ata nuk ndiheshin. Edhe thot mos shikoni kishat e xhamia, do thot që situata në teren ishte shumë ndryshe se sa çe dëshironte ai. Pastaj kemi shumë e shumë artikuj për shkak të Faikonicës, të revistës Ti Albania, ku ai, si më thënë, tallet me mënyrën e identifikimit të shqiptarëve, domethënë të bashkombës së tij, sepse thot njëri thot jam turk, tjetri thot jam kaur, domethënë ai si thuaç dëshironte një situatë tjetër dhe e dëshironte këtë situatë tjetër sepse nuk ekzistonte në atë moment. Domethënë kjo është, duhet kemi parasysh që shteti komb që prodhon kombin dhe jo e anasjellën. Por ta kaloj. Tash do desha un pak të bëjmë sqarimin e diçka. Dokumenti themelor i lëvizjes nacionale shqiptare është shkrimi i Pashkovasës e vërteta mbi Shqipërinë dhe shqiptarët. Deri më sot është s'ka një dokument themelor. Ai është i parë programi i parë politik, dhe aty shpjegohet. Më vonë ky dokument elaborohet nga Sami Frashëri. Dhe po të shohësh analizën e mendimit politik nga Vaso Pasha ke Sami Frashëri, kemi ndryshime të dukshme. E para, të dy, Vaso Pasha është kategorik për faktin që nuk do shkëputje nga Perëndimi Osmanë. Kjo duhet analizuar shumë mirë. Po të shohim ke Sami Frashëri, edhe Sami Frashëri thotë ka ardhur koha që perandoria po merr fund, por derisa të bjerë perandoria, është më mirë të qëndrojmë nën perandorin. Por këto janë probleme që duhen parë në nivel intelektual, mendimi elitar shqiptar si ka evoluar një e para. Të kthehemi ke një gjë tjetër. Un jam plotësisht dakord, u përmend pjesën e parë pak diversiteti kulturor dhe diversiteti ndryshëm. Un jam plotësisht dakord. Edhe perandoria osmane e pranonte diversitetin kulturor, krahinor e gjitha identitetet. Sepse në atë kohë brenda perandorisë nuk ishte kufi. Është si bashkimi evropian i sotëm, nuk ishte kufi dhe nuk interesonte ku fillonte njëri. Si? Ka pas pasaportë intern. Po. Po më thënë nuk ishte njësoj. Lëvizje, po nuk ishte gjithmonë i lirë. Kishe dokument, unë mund të tregoj kopjet e në atë dokument mund të viste deri në Yemen. Deri në Yemen. Ishte, kështu që në këtë të kemi të qartë në këtë pikë. Mua merri pak edhe keq me Ertanin, se ndonëse Ertani duhet i dinte më mirë se çfarë ka bërë mitet në shtetin modern shqiptar. Unë do e ndaja në dy nivele. Jam pjesërisht dakord me idenë që deri në kohën e Zogut janë shkruar në disa nivele shkrime për nacionalizmin. Dhe nëse e fillojmë me një dokument të tillë apo që mund të kemi të tjera apo mund të kemi ke Pashkovasa, ke Sami Frashëri, ke shkrimet e Mitat Frashit, pastaj ndryshon gjuha e Mehdi Frashit në shkrimet e tij. Kjo ka lidhje me gjendjen e stabilitetit të shtetit shqiptar. Dhe vim deri në 38-ën kur ky shtet merr njohje. Tashim mua merri keq për këtë.
në bas në kohën e Enver Hoxhës duhet bëjmë një ndarje edukimi shkollor me historiografinë zyrtare. Dhe për të sqaruar këtë, unë kam sjell edhe çfarë është bërë në kohën e Enver Hoxhës në nivel shkencor për debatin. Ka dy momente kur është debatuar shumë ashpër çështja e lëvizjeve nacionale në Institutin e Historisë. Dhe po them me keqardhje e parë që dhe Natalia nuk i ka përfshirë këto. Viti 1953 dhe viti 1965 kemi artikuj referate të titullarëve të historiografisë shqiptare, të cilët janë marrë me studime empirike, teorike, si duhet shtruar ky problem brenda kuadrit të marksizmit, pra nuk kemi të bëjmë me populizëm dhe me nacionalizëm vulgar, në kuptimin nëse do e themi kështu, që shikoj se ne jemi kështu ne kështu. Me stabilizimin e shtetit komunist filloi dhe historiografia, duam s'duam do e pranojmë këtë, historiografia shkencore në Shqipëri. Dhe si të gjitha problemet dhe periudhat historike, aty u trajtuan edhe çështjet e lëvizjes kombëtare dhe që nga aspekti teorik dhe deri tek aspekti empirik me dokumenta. Dhe po të shohësh përpjekjet e shumë historianëve tanë, Stefanaq Pollo, Injat Zamputi, Stavron Naçi, janë shumë nga që nuk janë dakord me shtrimin marksist të çështjes, mundohen që ato limitet, hapësirat që kanë ti shtyjnë në maksimum për të dhënë një imazh sa më të saktë të atë se çfarë ka ndodhur. Ka ndodhur në kështu që duhet të kemi parasysh prerjet, ndërsa për sa i përket shkollës, unë jam dakord pse është përdorur. Arsyet kanë qenë politike të mirëfillta dhe ajo dihet nuk është bërë vetëm në Shqipëri, në këtë sens. Tashi unë fola në lidhje me nacionalizmin, domethënë kur ai i arrin që ta kthej idenë kombëtare në një identitet kolektiv, domethënë të sa më shumë njerëz. Dhe kjo unë desha të them që arrihet vetëm në kushtet e ekzistencës së një shteti komb. Pse? Sepse shteti kombëtar, siç ndodh me shtetin e Zogut dhe më vonë me shtetin e Enver Hoxhës, ka instrumentat për ta bërë këtë. Cilat janë instrumentat? Instrumentat janë shkollat, janë administrata, është ushtria. Të gjitha këto institucione si qëllim kryesor kanë kompaktësimin kulturor të popullsisë. Kjo nuk është historisht shqiptare. Kjo nuk është absolutisht shqiptare. Absolutisht nuk është shqiptare. Kjo ka ndodhur me të gjithë popullin. Është një fenomen ndërkombëtar. Biles absolutisht nacionalizmi është një fenomen ndërkombëtar, por mënyra se si nacionalizmi implementohet, le të divulgohet, domethënë, po këtë desha të them. Metodat janë standarde. Po këtë desha të them. Domethënë që identiteti kombëtar formohet vetëm në kushtet e ekzistencës së një shteti kombëtar. Jo rastisht e thash që shteti i Enver Hoxhës arrin ta formosoi, sepse le të themi kultura e asaj kohe depërton në të gjitha poret, në të gjitha qelizat e shoqërisë, sepse ishte një shtet shumë i centralizuar, standardizohet gjuha, gjë që është shumë e rëndësishme për krijimin e identitetit kombëtar, dhe këtu unë nuk hyn në gjykime morale, ishte mirë apo ishte keq, historiani nuk duhet merret me këtë, po duhet merret me shpjegimin e fenomenit. Ky fenomen nuk ka qenë absolutisht shqiptar. Domethënë në këtë proces kanë kaluar të gjithë popujt. Biles ne kemi madje ne kemi thonin e një aktori të rëndësishëm të Risorgimentos italiane, Massimo D'Azeglio, të nesërmen e bashkimit të Italisë në 1869-70, nuk e mbaj mend mirë. Ai thotë në parlament, fjala e tij e parë ishte: ne e krijuam Italinë, tani le të krijojmë italianët. Domethënë Eva tha që jo gjithmonë do. Që gjithmonë nuk është një rregull i prerë me vi që identiteti kombëtar krijohet vetëm në një stat të caktuar të shtetit, ose identiteti bëhet kolektiv në një stat të caktuar të shtetit kombëtar. Unë ja përmenda pak në takimin që pati sot Natalia me studentët e historisë dhe dua ta përmend një herë me forcë, se sot po bën zbulim Ernest Renani, për faktin sepse tingëllojnë shumë aktuale ato që thoshte në 1882-shin në Sorbonë, ai studiuesi i nacionalizmit që thotë: nacionalizmi nuk është vetëm preardhja për bashkët origjine, për bashkët territori, gjuha, kultura, karakteristikat identitare. Është edhe harresa për bashkët. Dhe për mbi të gjitha, kombi, për para se tjetë një entitet ose një grumbull, një etni me karakteristikat e veta, ose me 6 karakteristikat normale, ka dhe nevoj për ndjenjën e solidaritetit. Dhe kombi është shpirt, është parim shpirtrar, është në dëshirë për të qenë pjesë e kombit, është një ndjenjë solidariteti. Po, e ka të shkruar në leksion në mbajtur me 11 mars. Është dëshirë e popullit, është detyra e nacionalistëve intelektualëve. Po, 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 po
Simon Tomasin. Rena mi shpjegon shumë bukur nacionalizmin modern. Rena është para një shekulli gjysmë atë.